Po, ndërgjë, afazia është e trajtushme. Po, është e trajtushme, po. Është e trajtushme. Duhet punohet një kohë bagi gjatë, duhet të ketë durim klient, po mendoj pacientin këtë rast, familjare, të gjithë. Rolin kryesor të këta persona kanë edhe familja, sepse ata kohën më të madhe janë me personin aty brenda. Personat me afazi nuk janë më të ndishëm, kanë probleme emocionale, mund të them luhatje emocionale. Për shkak natyrës problemi që fare kanë, janë mbyllë në shtëpi, kështu që kisha mikshilu familjarët me qenë matë natyrshëm raport me personin që e kanë aty, të kenë durim të ndëgjuin dërin fund, që ka donë me shprej, kërkesat, dëshirat, të inkuadruin në aktivitetet ditore, nuk po them të ashtë më angazhu në pun të randa, mirë po t'je në pjesë përbërës edhe në vendimarje dhe në gjitha ato që ka një familje. Të trajtohet normalisht, sigur se gjithë. Të trajtohet normalisht se gjithë të tjerë. Po, sepse edhe familja juan një rol shumë të madha, po jo? Normal, normal. Edhe në përmirësimin e gjendjes. Sepse personi kohën më të madhe kalon me familjen, a i mundet më anë se anë gjysmore, 40 minuta, mirë po pjesën tjetër e kalon me familjen. Po që rol të rëndësishëm këtë rast kanë familja.